Gati gjysma e turistëve që kanë vizituar Shqipërinë në harkun e muajve janar korrik janë nga Kosova. Të dhënat nga Instituti i Statistikave tregojnë se nga 5.2 milion të huaj në total, 2.2 milion janë shqiptarë të Kosovës. Italianët janë të dytët, me mbi 430.000 turistë ndjekur nga qytetarët e Malit të Zi, Maqedonisë së Veriut, Greqia dhe Gjermania. Vitet e fundit në fakt është vënë re që kemi vizitor edhe nga vendet e huaja, domethënë nuk kemi vetëm rajonin i cili e viziton Shqipërinë, si për shembull Kosova sepse nuk e ka detin dhe vjen tek ne, por kemi shumë vizitor edhe nga vendet tjera, po përmend këtu Hollandën, Gjermaninë, po përmend këtu Anglinë, shumë vin nga vendet nordike dhe po ashtu dhe nga Amerika. Të dhënat nga Instituti i Statistikave tregojnë se Shqipërinë deri më tani e kanë vizituar turist nga 152 vende të ndryshme të botës. Operatorja turistike Albiona Muçoimaj tregon edhe se çfarë kanë preferuar më së shumti turistët e huaj në këto 7 muaj. Ka shumë që kanë lexuar për Shqipërinë më përpara, informohen më herët e din shumë mirë se çfarë duan të vizitojnë, ashtu siç kanë dhe nga ata që vinë pa plan, pa program dhe kërkojnë informacion se çfarë mund të vizitojnë në Shqipëri. Mund të kenë parë për shembull Berati, patjetër që shet shumë për arsye se qytet në UNESCO. Valbona shet sepse ofron turizmin malor dhe po ashtu deti jon është, domethënë e ka bërë reklamën e vet dhe tani pret që të korri frytet e asaj pune që është bërë. Kështu që unë mendoj, domethënë do thoja që i kërkojnë nga pak nga të gjitha. Të dhënat nga Istat tregojnë se shtetet e vetme prej të cilave Shqipëria nuk ka pasur asnjë turist në harkun e muajve janar korrik janë Kongo, Eritrea, Monako, Guinea, Bahamas dhe Belize.